Takim i veçantë që ndodh midis jush, edhe pse njihemi me njëri tjetrin prej shumë vitesh, disa nga ju kanë qenë pedagogët e mi, profesor Natani, At Spiro, profesor Dimitri, me disa të tjerë kemi qenë edhe në kampe, kemi bashkëpunuar, dhe kështu është një bekim shumë i madh dhe ndjej veten time si në një familje, të gjithë së bashku këtu, ku qëllimi ynë i përbashkët është shpëtimi, është jemi sa më pranë Perëndisë. Kur po flisja me atë Grigorin dhe m'u dha mundësia që të vija këtu, menduam, më tha të flasim diçka për Enorin. Atëherë duke diskutuar me njëri tjetrin ramë në një konkluzion të përbashkët, që të flasim pak për Enorin në ditët e sotme. Ashtu siç na tha edhe profesor Natani dje që Kryepiskopi Anastas bëri një punë madhështore për të ngritur këto kisha. Ne a mund t'i mbajmë sot këto kisha? Dhe është përgjegjësia jonë tashmë. Nëse Kryepiskopi Anastas dorëzoi klerikët dhe ndërtoi këto kisha, atëherë është përgjegjësia jonë që t'i mbajmë këto kisha më këmbë. Si fillim do doja të ndalesha shkurtimisht mbi termin enori. Çfarë është enoria? Enoria është një hapësirë brenda një kufiri të caktuar. Një zonë e përcaktuar ose rreth lokal. Sot nënkuptohet kryesisht zona kishtare, që i përket një kishe, nga e cila merr edhe një emër të caktuar kjo kishë. Si dhe besimtarët që banojnë në këtë enori dhe kishërohen brenda kësaj enorie. Tema e sotme, roli i enorisë në ditët e sotme, është një ftesë për të vëzhguar me vëmendje realitetin në të cilin ne jetojmë dhe për të kuptuar më thellë se si mund të jetë enoria jonë një vend i gjallë i takimit me Krishtin edhe me njëri tjetrin. Enoria është një trup i gjallë. Kisha, si trupi mistik i Krishtit, nuk është një ndërtesë, por bashkësia e atyre që jetojnë në Krishtin. Enoria është shumë më tepër sesa një strukturë administrative. Ajo është familja jonë shpirtërore, ku çdo anëtar ka vlerë, përgjegjësi edhe thirrje, sepse shpeshherë jemi pasiv në enori. Shkojmë e shikojmë shumë mure të bukura, shumë piktura të bukura, por kaq më mjafton. Në qoftë se enoria ka ndonjë plan, në qoftë se enoria ka ndonjë nevojë, nuk më përket mua ky problem, por i përket mitropolisë, i përket mitropolitit, i përket klerikut. Dhe këtë gjë e kemi hasur shumë herë kur kemi shkuar në enoritë tona, dhe besimtarët gjënë e parë që thonë nuk është ejani të mblidhemi të gjithë së bashku dhe ta rregullojmë këtë kishë, por përgjegjësia është e mitropolisë. Ajo e ndërtoi kishën, ajo le ta mbajë. Kështu që hapi i parë që ne duhet të bëjmë si klerik, nga ato çka edhe dje folëm të gjithë së bashku këtu që referuam ato pikat, është që të përpiqemi që t'i përcjellim besimtarëve që kjo ndërtesë, kjo godinë që ndodhet në fshatin apo qytetin tuaj nuk më përket mua, nuk është prona ime private, por është e përbashkët dhe si pronë e përbashkët duhet që të gjithë së bashku të kontribuojmë. Këtë gjë na e thekson edhe apostull Pavli në letrën e drejtuar Efesianëve, i cili thotë ju nuk jeni më të huaj dhe të ardhur, por bashkëqytetarë në të shenjtët dhe pjesëtarë të familjes së Perëndisë. Në shekujt e parë, Enoria ishte qendra e jetës së përditshme. Dhe jo vetëm shekujt e parë, por edhe përpara regjimit komunist kemi dëgjuar shumë histori nga gjyshërit tanë që Enoria ishte pjesë e jetës së tyre, vendi ku fëmijët pagëzoheshin, ku të rinjtë martoheshin, ku të moshuarit përcilleshin me lutje drejt jetës së përjetshme dhe ishte vendi ku përjetohej bashkësia jo vetëm në festë, por dhe në dhimbje, në shërbim dhe në dashuri. Sot, Enoria është një botë që ndryshon. Është një enori, është një botë e cila nuk më përket mua. Sot, megjithatë, ne jetojmë në një realitet që ka ndryshuar thellësisht. Globalizimi, teknologjia, migrimi, çdo gjë ka ndryshuar sot. Ritmi i shpejtë i, i jetës, sfida të reja, njerëzit janë më të lidhur me ata që janë jashtë për arsye të teknologjisë, por njëkohësisht janë më të vetmuar. Kemi më shumë informacion rreth botës, por më pak orientim. Jemi më të zënë. por shpesh më bosh shpirtërisht. Në këtë kontekst, Enoria rrezaton dhe rrezikon të bëhet vetëm një vend ku shkojmë të dielën, fatkeqësisht. Shkojmë në kishë të diel, kaq më mjafton. Nuk dua diçka tjetër. Dhe nuk është më një bashkësi ku jetojmë çdo ditë me Krishtin. Dhe jo vetëm kemi arritur jo vetëm të dielën, por na mjafton vetëm 5 herë në vit. Dhe e kemi kthyer Enorinë si një godinë fatsjellëse. Sikur shkojmë të dielën e dafinave, do bëjnë magji dafinat që do marrim, do shkojmë për ujin e bekuar të marrim ujë sepse do na vijë mbarë, do shkojmë ditën e Pashkëve të trokasim vezët sepse kështu e ka tradita. Dhe fatkeqësisht humbasim atë konceptin e të qenit enori. E përmendëm edhe pak dje që thamë enoria nuk është vetëm e klerikëve, por është edhe e laikëve. Dhe duhet të jetë një bashkëpunim shumë i fortë midis klerikut edhe laikut. Fatkeqësisht shumë besimtarë nëpër enoritë tona na shkojnë vetëm ditën e varrimit dhe ditën e përkujtimores. Nuk mundohemi shpeshherë të shkojmë në fshatrat tona të kryejmë liturgjinë hyjnore, qoftë edhe në ditë jave. Ndërsa në ceremoninë mortore shkojmë. Dhe fatkeqësisht duke shkuar vetëm nëpër këto lloj shërbesash, është kthyer një marrëdhënie pune, mund të themi. Vjen, të jap, largohem. Dhe humbet koncepti shpirtëror. Humbet koncepti i atit që të shkojë të vizitojë grigjën përpara se ky njeri të ketë ndërruar jetë. Tashmë ai ka ndërruar jetë dhe ti si klerik nuk ke çfarë të bësh tjetër veçse ta kujtosh në lutjet e tua ditën e diel në proskomidhi. Të dashur vëllezër klerikë, ne kem ne jemi thirrur të udhëheqim grigjën tonë jo vetëm përmes liturgjisë, por edhe përmes dëshmisë së jetës sonë. Një enori nuk gjallërohet vetëm nga programet. Të mira janë dhe programet. Por ka nevojë edhe për gjëra të tjera. Nga pranimi para, pa paragjykim, nga një fjalë ngushëlluese, nga një vizitë në shtëpi, nga një lutje për të sëmurët, nga një buzëqeshje për një njeri që vjen për herë të parë në kishë. Shën Grigor Theologu na thotë, Prifti është ndërmjetues mes Zotit dhe njeriut, por nuk është i ndarë prej njeriut. Ai duhet të mbajë lart duart për popullin dhe të mbajë në zemër hallet e tyre. Ndërsa Shën Joan Gojarti na thotë, një prift duhet të ketë shpirtin e një nëne që vuan për fëmijën e saj. Ai nuk jeton për veten, por jeton për të tjerët tashmë. Zemra e Enorisë. Pa ju, pa praninë tuaj aktive, pa dëshirën tuaj për të jetuar jetën shpirtërore në përditshmëri, Enoria nuk ka jetë. Jeni thirrur të jeni jo vetëm besimtarë pasivë, atë që thamë pak më përpara, por bashkëpunëtorë të Ungjillit, siç na referon edhe Apostull Pavli. Ndërsa Shën Klementi i Aleksandrisë na thotë, laiku është misionar në botë. Ai është syri dhe dora e kishës në vendet ku kleriku nuk mund të jetë gjithmonë i pranishëm. Kjo është shumë domethënëse për në Shqipëri, sepse siç e dimë jemi shumë pak klerikë. Në mitropolinë tonë janë rreth 250 enori dhe jemi vetëm 30 klerikë, ku çdo prift i takon të ketë 15-20 enori. Kështu që në qoftë se plotësojmë këtë pikë që na thotë Shën Klementi, mendoj se gjysma e punës është bërë dhe ka dhënë rezultat. Kemi parë në Enori që kemi epitropi, pra këshill kishtar shumë të përkushtuar, dhe janë enori që lulëzojnë më shumë se sa në disa vende që ka dhe klerikë në qytet. Sepse me shembullin e tyre kanë tërhequr njerëz, kanë bërë njerëz për vete që të kontribuojnë në kishë. Në një botë të copëtuar, Enoria mund të duhet të jetë një vend shërimi. Shërimi i shpirtrave të plagosur, të plagëve të vetmisë, të lodhjes dhe dëshpërimit. Por mos të harrojmë që liturgjia hyjnore është qendra e gjithçkaje tjetër. Jo si një ritual i ftohtë, por si një ngjarje e gjallë ku të gjithë bëhemi një me Krishtin. Pa liturgji nuk ka jetë shpirtërore. Liturgjia nuk është një shfaqje që duhet të ndiqet nga kinemaja, por është një mister i përbashkët, ku çdo besimtar merr pjesë me zemër, me zë, me trup, me shpirt. Shën Maksimi na thotë, ai që nuk e do vëllanë që sheh, nuk mund të dojë Perëndinë që nuk e sheh. Liturgjia është dashuria e mirësisë. Dhe pas liturgjisë duhet të vijnë ato që thuhet agapes, pra dashuria. Dashuria e ndërsjelltë, atë që dhe kryepiskopi ynë i ndjerë Anastas e thoshte dhe shpeshherë liturgjia pas liturgjisë, që litur, që jeta jonë të jetë liturgji. Ku gjithë jeta jonë, kudo që shkojmë, të jetë një shërbim ndaj tjetrit dhe në fund ndaj vetes. Kur një enori fillon të lutet bashkë, të punojë bashkë, të gëzojë dhe të qajë bashkë, ajo bëhet shenjë e mbretërisë së Perëndisë midis nesh. Bëhet dritë në errësirë. Kemi parë shumë shembuj, të paktën edhe në Greqi kur kemi shkuar në enori të mëdha, që kur një enori bëhet bashkë, mund të bëjnë shumë, mund të bëjnë shumë mrekullira, mund të ndihmojnë njerëz pa fund. Kemi pas një atë Spiro e di, njeh në në Selanik, është një silog kishtar, Drita e Krishtit, të cilët kanë një uh, hotel të vogël që mirëpresin njerëzit kur kanë nevojë që të shkojnë në spital. Ajo është një enori. Një enori e cila është në shërbim 24 orë në 24 për njerëzit që kanë nevojë. Dhe do t'ju jap një shembull shumë të thjeshtë që të kuptojmë se sa e fuqishme është kjo enori. Një herë për në datë 1 janar, që bëhet edhe që është tradita e kishës tonë prerja e kekut, më marrin telefon dhe më thonë për çfarë ka nevojë një pjesëtar i familjes tuaj. Dhe konkretisht im bir për për karrocën e tij. Dhe i them mos u shqetësoni sepse kryepiskopi Anastas ka marrë gjithçka përsipër, kështu që nuk është nevoja. Atëherë më thonë jo pater, këtë e kemi marrë ne përsipër si enori. Pra si grigjë e përbashkët. Dhe ditën e prerjes së kekut të tyre, ata kanë mbledhur shumën për të marrë këtë gjë. Shikojmë pra se sa të bashkuar janë. Dhe jo vetëm kjo, kjo ishte një rast me qindra raste të tilla brenda vitit. Imagjino të përpiqeshim edhe ne sadopak në enoritë tona të bënim këto veprime. Me mensat e të varfërve që bëjmë nëpër mitropolitë tona në qytetet tona. Janë mjaft dobiprurëse, japin shumë fryte. Dhe kështu do të kuptojnë njerëzit që kisha nuk është thjesht një shërbesë që bën kleriku, Sepse fatkeqësisht njerëzit janë jo të katekizuar mirë dhe nuk i kuptojnë shumë shumë gjëra, pra përse shkon kleriku në kishë, çfarë bën. Prandaj është detyra jonë herë pas here t'i nxisim këta njerëz, t'u flasim vazhdimisht këtyre njerëzve dhe mos t'i marrim si të mirëqena sepse ndonjëherë as ata nuk kanë faj dhe nuk i dinë disa gjëra. Gjithashtu, tre janë shtyllat kryesore të enorisë në ditën e sotme. E para është bashkësia, pra lidhja e gjallë midis njerëzve, jo vetëm përmes ngjarjeve, po përmes marrëdhënies së vërtetë. E dyta është shërbimi. Vepra konkrete dashurie ndaj të varfërve, të sëmurëve, të vetmuarve dhe të rinjve, atë që thamë pak më përpara. Dhe e treta është formimi shpirtëror, për të rriturit, të rinjtë, fëmijët, që të kuptojnë më thellë besimin tonë dhe të jetojnë sipas saj. Mbaj një mend një herë një mik shumë i afërt i kryepiskopit Anastas, mitropoliti i sotëm i Qefalonisë, Atë Dhimitri, Aty ku po na bënte orën e teleturgjikës, na bën një pyetje dhe na thotë: Keni shkuar në kishë? Po. Sa besimtarë janë? Tha dikush në enorinë time 100, dikush 200, dikush 300. Po në stadium keni shkuar, tha? Po, kemi shkuar. Përse në stadium ka 2000 veta? Mos vallë, ndeshja e futbollit luhet më bukur se liturgjia hyjnore? Ndoshta dhe po, tha. Sepse në liturgjinë hyjnore, tha, ne kemi disa spektatorë. Në qoftë se ne nuk i bëjmë për vete këta spektatorë, me sjelljen tonë, me shembullin tonë, me fjalën tonë, këta nuk do vijnë më të shikojnë atë çfarë ne japim. Kështu që disa herë jemi dhe ne shkaku i mos ardhjes në kishë. në Enori të besimtarëve. Mos vallë duhet, në thonjza, të luajmë futboll më të bukur, pra të jemi më të përgjegjshëm ndaj grigjës tonë, ndaj enorisë tonë. Dhe jo të shkojmë shpejt e shpejt sa të mbarojmë punën tonë dhe të ikim. Dhe e them këtë gjë sepse duhet ta nisim nga vetja tonë. Ndryshimi nuk vjen nga programet. Shumë të bukura janë programet, shumë të bukura janë katekizmat që ne bëjmë, por ndryshimi vjen nga zemra që digjet për Krishtin edhe për njeriun. Le ta nisim nga vetja tonë. Secili prej nesh duke e pyetur veten, çfarë mund të bëj unë që enoria ime të jetë e gjallë? Si mund të jem më i pranishëm në enori? Si mund të jem më shumë vëlla, motër, shërbëtor apo dëshmitar i Krishtit? Zoti na ka vendosur në këtë kohë, në këtë vend madje, që nuk është i thjeshtë për një klerik që të punojë, dhe na ka vendosur për një arsye të caktuar që vetëm ai e di. Le të mos e humbasim këtë mundësi që na ka dhënë Krishti, klerik edhe laik. Ndonjëherë, dhe na ka rastis shumë herë nëpër fshatrat tona të largëta që kemi, pas një lodhjeje shumë të gjatë dhe një rrugëtimi të munduar, kthehemi në shtëpi, ndoshta dhe të mërzitur pas liturgjisë hyjnore. Dhe në mendje na shkon direkt pyetja, a ia vlen të shkoj përsëri? Dhe mua personalisht më shkoi dhe isha në një dilemë shumë të madhe këtë vit, në qoftë se duhet të shkoja në Zagori, për shembull, që është shumë larg, këtë Pashkë apo jo. Dhe e kam menduar gjatë gjithë javës së madhe. Dhe në fund them, po, ia vlen. Ia vlen që të filloj ngjalljen që në orën 9 të mëngjesit të shtunë dhe të përfundoj në 2 të natës, ditën tjetër. Duke kaluar në 20 enori dhe duke thënë Krishti u ngjall qoftë edhe për 5 persona, nuk ka problem. Dhe ia vlen, sepse ndërmend na shkojnë fjalët e Shën Joan Gojartit. Edhe sikur vetëm një të jetë i pranishëm në kishë, ti do predikosh sikur të jenë 1000 aty, rreth e rrotull teje. Dhe kjo thënie është një thirrje e fuqishme për ne klerikët. Të mos masim kurrë vlerën e shërbesës sonë me numra, por me besimtarët ndaj ungjillit dhe dashurisë ndaj çdo shpirti. Dhe këtu do i referojmë një historie të shkurtër që ta mbyll edhe bisedën tonë. Na tregohet një herë një klerik i cili shkoi në një fshat të largët në mbrëmësore dhe aty filloi shërbesën e tij. Pas 15 minutash shikon që hyjnë tre fëmijë. Pas 20 minutash hyjnë dy të rinj. Kështu prifti vendosi që ta fillojë shërbesën. Më pas hyri një çift dhe u ul në stolat e fundit të kishës. Në fund, prifti mbajti predikimin dhe filloi të shpjegonte dhe ungjillin e ditës. Një burrë tjetër, pothuajse i palarë, i veshur shumë keq, hyri në kishë dhe kishte edhe një litar në dorë. Pak i zhgënjyer prifti mbajti mbrëmësoren e tij me dashuri dhe predikoi fjalën e Zotit, dhe ndërsa po kthehej natën në shtëpi, dy hajdutë e grabitën dhe e rrahën, duke i marrë portofolin ku kishte dhe ungjillin e tij dhe gjërat e tjera me vlerë. Kur mbërriti në shtëpi, lidhi plagët dhe mendoi për atë ditë si ditën më të trishtuar të jetës së tij si klerik. Një dështim, tha, i shërbesës time si prift sot. Por nuk prish punë, tha. I bëj të gjitha me Zotin dhe për Zotin. Pasi kaluan disa vite, rreth 5 vite, prifti vendosi ta ndajë këtë histori me enorinë e tij. Kur mbaroi së treguari historinë, atëherë një çift ndaloi dhe tha: "Atë, çifti që ishte ulur në fund ishim neve përpara 5 vitesh. Ishim në prag të ndarjes tonë, të divorcit, pasi kishim shumë probleme të ndryshme në marrëdhënie. Dhe atë mbrëmje vendosëm në fund të ndaheshim, por së pari thamë që të shkojmë të kalojmë edhe një herë në kishë, për herë të fundit së bashku, dhe pastaj secili në punën e tij. Por pasi dëgjuam predikimin tuaj, ndryshoi gjithçka në familjen tonë dhe filluam dhe ja ku jemi sot së bashku dhe kemi krijuar familje të shëndoshë. Ndërsa po fliste çifti, një nga biznesmenët më të fuqishëm që kishte ndihmuar këtë enori, u çua dhe. I thotë, Atë, unë jam burri që hyra gjysëm i pistë dhe i veshur keq me një litar në dorë. Isha në prag të falimentimit tim, i humbur në drogë, gruaja dhe fëmijët e mi më kishin braktisur nga shtëpia për shkak të sjelljes time. Atë mbrëmje u përpoqa të flisja, të vrisja veten, prandaj dhe kisha litarin në dorë. Po kur shkova që të varja veten, fatmirësisht litari u këput. Dhe unë sot jam biznesmeni më i fuqishëm në qytet. Dhe kjo falë predikimit që dëgjova nga ju. Dhe pasi kaluan pak kohë, dëgjohet një tjetër zë në kishë duke i thënë, Atë, i thotë, ishte kishtari që i foli. Dua të rrëfehem dhe unë publikisht tani. Unë isha një nga ata hajdutët që të vodhëm ty natën. Dhe tjetri vdiq atë natë, ndërsa unë shpëtova, sepse bëmë një grabitje tjetër. Në portofolin tënd ishte ungjilli. E lexoja çdo herë që zgjohesha në mëngjes. Pas gjithë atij leximi, vendosa ta zbatoj në jetën time dhe sot të shërbej si kishtar brenda kishës. Prifti u trondit dhe filloi të qajë, bashkë me besimtarët. Fundja, nata që ai e konsideroi si nata më e dështuar, ishte nata më frytdhënëse që kishte dhënë. Ushtroni thirrjen e Zotit në punën tuaj ose në çfarëdo lloj misioni që ju ka besuar Zoti, me zell dhe me përkushtim. Pastaj ai e di vetë se çfarë jep. Jepni më të mirën çdo ditë, sepse mund të jeni instrument i të mirës për jetën e dikujt. Në ditët më të këqija të jetës suaj, mund të jeni bekim për një tjetër, pa e kuptuar juve. Zoti mund të përdorë kushtet e këqija, në thonjza, të një jete për të prodhuar më të mirën për të tjerët. Dhe në fund mund të themi lavdi Zotit për gjithçka. Ne nuk e njohim Zotin nga esenca e tij, por nga veprat e mrekullueshme që hasim çdo ditë. Vërtet nuk mund ta kemi parë Zotin, por na është shfaqur nëpërmjet vëllezërve tanë. Dhe në këto, nga këto, si në një pasqyrë, shohim mirësinë dhe fuqinë e tij të pafundme, na thotë Shën Maksim dëshmitari, rrëfyesi. Kështu që shpeshherë duhet t'i japim kurajo vetes tonë, vëllezër dhe motra në Krishtin, sepse është Perëndia ai i cili vendos dhe jep fryte për ne. Kur u dorëzova klerik nga mitropoliti Hirësia e Tij Dhimitri, në predikimin e tij tha që siç është tradita e kishës, një klerik duhet të ketë dhe një zonë të caktuar, të, si emërim, të ketë emër. Dhe tha Atë Emilian do ta vendos të jetë klerik në zonën e Zagorisë. Të them të drejtën fillim u shtanga, sepse thashë, çfarë do të bëj unë në një zonë të harruar, në një zonë që nuk ka dhe njerëz shumë. Por më vonë e kuptova, sepse sa kalonin vitet, enoritë ndryshonin dhe përgjegjësitë shtoheshin akoma dhe më shumë, me, me grigjë më të madhe në numër, dhe e mora surprizën nga ato enori që mendova se nuk ia vlenin. Më ra në duar një gazetë e asaj zone, e cila thoshte Pashka pas vitit 1967. Pashka e parë. Pra, edhe pse ishin hapur kishat pas 90-ës, nuk ishte dhënë mundësia që deri në 2016-ën të bëhej Pashkë nga klerikët. Sepse siç e thamë pak më para, klerikët ishin të pakët dhe nuk mund të shkonin dot. Dhe lavdi Perëndisë, kemi bërë një program që çdo vit shkojmë, kryejmë Pashkën edhe pse në mëngjes të shtunë, nuk ka problem. Dhe pastaj kalojmë në çdo fshat deri në enoritë tona me më shumë besimtarë që të bëjmë edhe ngjalljen e Krishtit. Ishin disa ide dhe disa mendime që doja të ndanim së bashku. Dje që foli profesor Natani, në mendjen time filluan shumë pikëpyetje dhe i thashë që nuk di çfarë do them nesër më shumë, sepse lindin pyetje vazhdimisht. Ne disa gjëra i kemi vetë në dorë. Patjetër që edhe laikët, pra besimtarët, janë një pjesë shumë e fuqishme, që duhet të na japin mbështetje, por jemi ne ata që duhet vazhdimisht të këmbëngulim që këto enori të kenë jetë. Dhe duke patur jetë enoria, ka jetë gjithë komuniteti. Dhe thotë një ndër etrit e shenjtë të kishës tonë, nuk më vjen ndërmend tani, kush është, thotë që nuk ka probleme dhe në qoftë se nuk vijnë shumë besimtarë në enori, sepse me liturgjinë që ti bëre, u shenjtërua i gjithë fshati sot, mori bekimin e tij. Dhe dua ta mbyll me fjalën e fundit, në mbledhjen e fundit që na bëri Hirësi Dhimitri, një ndër pyetjet tona ishte që nuk na del koha të shkojmë në enoritë tona, në të gjitha enoritë, sepse kemi shumë. Dhe shpeshherë mendojmë sikur i mbajmë peng disa enori, duke shkuar vetëm 5 herë në vit. Dhe përgjigja e tij ishte që le të bëhet të paktën qoftë një enori foleja juaj që të vendosni zemrën tuaj. Aty të përkushtoheni me dashuri deri në fund të jetës tuaj. Të kemi bekimet e Perëndisë, të na japi Zoti fuqi të gjithëve klerikë dhe laikë, në mënyrë që enoritë tona të ecin, të zhvillohen dhe të përparojnë për një arsye dhe një qëllim të vetëm, jo për famë dhe lavdi, po për shpëtimin e shpirtit tonë. Të kemi bekimet e Zotit.